Kan kaluar 4 ditë nga ndarja nga jeta e shkrimtarit shqiptar me famë ndërkombëtare Ismail Kadare. Mirpo pasuria e tij letrare, si romanet, prozat apo poezitë, mbeten në duart e lexuesve. Për Euronews Albania, qytetarët shprehen se Kadare e njohin si ikon të letërsisë, ndërsa veprat e tij janë dëgjuar në të gjithë botën. Për Ismail Kadare, mami kam kazu pak, po vetë s'kum lexu shumë, po shumë jam interesim për historinë edhe literaturën e Shqipërisë edhe Kosovës edhe po dume ditë ma shumë. Është tepër, adish ikonik, iconic. Dhe s'kam një liver për kësajna, adish du të me bli edhe tash jam Shqipni, normalisht ku marktu edhe minëherë për du me bli një liver. Ata shprehen se ka një lidhje shpirtërore me veprat e gjeniu të letrave Shqipe, ndërsa janë përpjekur që krijimtarinë e shkrimtarit ta përcjellin dhe të miqtë të tyre. Është autori im i preferuar shqiptar, por mos thënë që në gjithë bibliotekën time dominojnë librat e Kadares, si kam të gjitha veprat. Është shkrimtar i përmasave botërore. Sa herë udhëtoj jashtë, miqve të mi të huaj do dërgoj një libër të Kadares. Ndërsa librarët shprehen se ditët e fundit ka pasur një interes të lartë të lexuesve për të pasur një vepër të Kadares. Nuk mendoj se ka një familje shqiptare që mbar lexues dhe që nuk ka libra të Kadares. Kadareja ka patur dhe ka dhe do të vazhdoj sigurisht këtë lexues të pa kohë dhe të pa mosh. Ka patur një interes jo vetëm nga lexuesit që lexojnë në Shqip, por edhe në gjuhë të huaja. Ka patur turistë të cilët vinë në librari dhe janë njohur me lajmin e ndarjes nga jeta të Ismail Kadares dhe që janë interesuar për librat e tij në gjuhë të ndryshme. Kadareja mbylli syt mëngjesin e një korrikut në moshën 88 vjeçare. Veprat e tij u përkthyen në 45 gjuhë të botës, ndërsa është nominuar disa herë për çmimin Nobel.